Thesari nga Sharl Bodler. Nëse dhomat e shpirtit tim do të vizitoje, çfarë pretendon se do të shikoje? Cilin përbindësh mendon se fshe? Po çkënjej, por nuk më nje. Nuk ka nevoj për të trokitur, hyrë shi, kërkom bete habitur. Muret e sprazët të lyrë pa ngjyra, fotografi por pa fytyra. Diku e hedhur afër shtratit është një kuti e tersit, e fatit, e mbushur plotësht me kujtime. Brënda gjithë historia ime. Janë fjalët që kam thënë aty, gjithkush që njoha, përfshirë dhe ty. Gjithçka që bëra, e që vetëm më ndërova. Vëndet ku shkela, ku jetova. Janë zënka tona dhe mërit, janë puthjet netëve pa drit. Beset e mija që ashureve, mërgimi nga dalit i reve. Dënimet që vuajt apo ty, herët kur s'të pash në sy, jetët që pa ty jetova, të tjera themna që dashurova, janë dhe sekretet që s'të kam thënë, e amanetet që të kam lënë. Fëmijet që kur nuk më lindën, epshet që vrava se nuk më bindën, ka letra që për ty i shkrova, në zarfet që kur s'ti dërgova. E nëse gjithë shkapën bëjës do këthesh, sekretin më të madhë do gjesh, e kam shehu në fund fare, por se zbulove, s'ke parë gjë fare. Dzire me zduash në shtrëngim, atë më të shtrejtin sendin tim, balsamin që plagët shëronte, kur kjo djali jetë më kafshonte, para fytyrës nga dala froje dhe mbylli sytë, pastaj zbuloje, e kur nga dalë ta kesh zbuluar, veç një pasqyrë do gjesh ndërduar. Do shohësh veten, reflektim, se ti ishe Thesari im.